Autosaloni Alberti. Autosaloni Alberti është saloni i parë në Kosovë, tashmë me përvojë 12 vjeçare. Tani kemi filluar punën në objektin e ri ultramodern, përfshirë edhe bar-restorantin. Tek ne mund t'i gjeni të gjitha llojet e veturave, e mbi të gjitha veturat e trendit të fundit botror. Prandaj ejani dhe binduni për cilësi dhe çmime shumë të volitshme. Me punë profesionale dhe shërbime cilësore, jemi lider në fushën automobilizmit. Ashtu do t'jemi edhe në servisimin e veturës suaj me aparatur bashkohore dhe staff profesional, si dhe shitjen e pjesëve originale nga Gjermania për të gjitha llojet e veturave me çmime shumë të volitshme. Autosaloni Alberti, vendi veturës suaj.